masa ka vendosur gjykata për Viola Sterin? Atëherë masa për Viola Sterin ka qenë vendosur nga gjykata me vendimin e datës 26/10, në ndyshimet për kryerjen e veprës penale të mashtrimit sipas nënë 143-3 të kodit penal. Dhe sot është realizuar marrja në pyetje konform nënë 248 të kodit procedurës penale të personit të arrestuar, seancë gjatë të cilës natyrisht dhe i arrestuari ka drejtën e dhënjes së qëndrimit vet në raport me pretendimet që janë ngritur kundër tij, si dhe seancë që ka për objekt rivlerësoj nevojat e sigurimit personal. Në këtë seancë e përfaqësuara për me ka qenë saksisht e qartë, nuk mohon absolutisht asnjë gjë të ekzistencës një marrëdhënie me persona të cilët kanë paraqitur kallëzimin në prokurorinë e rrethit gjyqësor Korçë, me të cilët pretendohet për një marrëdhënie juridike civile sipas saj, duke marrë kjo përsipër për si thuaç përgatitjen e dokumentacionit të nevojshëm dhe projekteve arkitekturore për të aplikuar për fondet e për grantet që qeveria shqiptare apo dhe organizmat ndërkombëtar afrojnë për shtetasit shqiptar që investojnë në fushën e turizmit. Kryesisht bëhet fjalë për ndërtime në zonat turistike dhe duke qenë kjo e punësuar në disa studio, po them part-time e punësuar si konsulente, ka hyrë në këto lloj marrëdhënies me qytetarët, janë përgatitur dhjetra e dhjetra dokumentacione dhe dosje, janë bërë aplikime për leja zhvillimi dhe ndërtimi, por që nuk janë finalizuar. Kjo me sa duket ka krijuar dhe lodhjen e qytetarëve, të cilët kanë kërkuar ndërprerjen e marrëdhënies juridike me këtë shtetase, duke kërkuar dhe kthimin e pagesave të paguara. A qëndrojnë ato vlera të tjera, nuk mund të them dot, sepse kërkon verifikim nga ana e prokurorisë, duke pretenduar ndërprerjen, ndërkohë që ka pasur një marrëdhënie komunikimi mes tyre për shkak të situatës se deri në këto faza, të cilët kërkojnë këta investitorë, kërkojnë ndërprerjen e marrëdhënies bashkëpunimit, patjetër që janë kryer investime dhe qoftë në përgatitjen e projekteve, qoftë të dokumentacionit të nevojshëm për aplikim, të cilat natyrisht kanë dhe pagesa financiare. Duke mos qenë dakord në këto kthimin e shumave të pretenduara, ata janë drejtuar prokurorisë. Në vlerësimin tim, çështja ka nevojë për hetime të thelluara, pasi e mbrojtura për me jep versione që duhen verifikuar, sipas të cilave mund vihet në pikpyetje të madhe ekzistenca e veprës penale të mashtrimit. Pra mund të kalohet ndoshta edhe në një pretendim që duhet zgjidhur nga gjykata civile. Ajo që ne kemi kërkuar sot është në raport edhe me qëndrimin që ajo ka mbajtur, për të dhënë mundësinë që të jetë bashkëpunuese me organin e prokurorisë, për të vënë mundësinë asaj që të vërë në dispozicion gjithë dokumentacionin dhe gjithë korrespondencën që ajo ka patur, qoftë për të deri në fazën që ka realizuar premtimin e saj. Mbajtja e saj në burg ja heq këtë mundësi de facto, sepse nuk ka si të sigurohet ky dokumentacion, dhe unë pikërisht këtë kanë insistuar, që të jepet mundësia në një mas tjetër, pasi ajo po tregon bashkëpunimin e plot, në mënyrë që kjo të realizojë mbrojtjen e saj në raport me pretendimet që shtetasit kanë. Dhe nga ana tjetër, bëhet fjalë për një grua, nënë e dy fëmijëve, me evidentuar me probleme shëndetësore, mbi të cilat unë mendoja se gjykata duhet të dispononte minimalisht me ndryshimin e llojit mas sigurimi personal. Gjykata ka vendosur vazhdimin e arrestit në burg. Faleminderit.